إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم أفلندرويم بريتي فالي ذنديم كركويم Vetëm tek Allahu kërkojmë strehim, kërkojmë mbrojtje. Vetëm ati i përulemi, i nënshtrohemi. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rab dhe i dërguar i ti. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të. Mbi familjen e ti të ndërshme, mbi shokët e ti besnik, dhe mbi gjitha ta cilet pasojnë këtë rrugë, deri sa dalin nga kjo botë dhe takohen me Allahun fuqiplot. Të ndëruar vëllezër, ajo që ka do të flasim në disa minuta të pakt, në gjumon e sotshme është të jetosh si musliman. Është krenari dhe privilegj i madh të jesh musliman, por kësaj krenarie i rritet nami më shumë në momentin kur e praktikon islamin, në momentin kur je musliman teorik dhe praktik. Sepse ta praktikosh islamin, të jesh musliman dhe ta praktikosh islamin, do thot të jesh krenar, sepse e ke një libër të shenjt të cilin e ndjek. Fjallën e Allahut fuqiplot. Më thot, nuk je pa adres, nuk je pa ndryqim në rrugën të cilin e trason, në rrugën të cilin e ndjek. E pason Muhammed, Mustafa sallallahu alaihi wasallam, burrin të cilin Allahu fuqiplot e nxorri dhe e zgjodhi që ta dërgoj, ta transmetoj mesajin e ti hynor të krijesa tjera, të kënjerëzit dhe gjinët. Gjithashtu kemi potencialet shumë të tjera, të cilat në bojnë krenar, të ndihemi shumë krenar që jemi musliman, dhe ata janë sahabët. Që kur flasim për ta, flasim me malë se si kur të ishim kohën e tyre. Pastaj jemi krenar që e musliman se ndjekum rrugën e ulemave, dietarve që pejgamberi në ka porosit alehi salatu wasalam të ecim rrugës e tyra. Do thot të gjitha këto të ndëruar vlezër në bojnë krenar që ne të jemi musliman dhe të jemi të ndihemi të privilegjuar. Por shpeshere ndodh që me atë privilegjin që e ki, nga njëherë të ndish vetë vetën në nëshmuar. Dhe të lanur nga ndonjë pjesë e shoqërisë, sepse ti e musliman dhe e praktikon islamin, por në nëshmimi në këtë moment dhe lanja anësh nga një pjesë e shoqërisë, do në thotë që je musliman i pjesërishëm. Dhe se Allahu fuqiplot nuk ka qu bereqet që ka ti ke mëndu me atë islamin ton të pjesërishëm. Se a i ka thonë me e morë islamin komplet. Jo që tu po kom qef e që tos që kosë po muj me kry. Kjo është paktën gjendja e për afërt e muslimanve të sotshëm. Sepse në numër jemi shumë, mirë po kur vjen ana praktike apo praktikimi i islamit, vallaj të ndëruar vëzër jemi largë. Shpeshere, jemi ndoshta e shojmë vetë vetën se nuk kemi qenë adekuat për ato që ka emi thirë. Nuk kemi qenë të ndërgjeshëm për ato që e kemi bo. Nuk kemi pas frikë Allahun
për punën dhe veprën që e kemi kry. Dhe në momentin kur ke huq, Allahu fuqi plot nuk ka qu bereqet. Andaj të jetosh si musliman, të ndëruar vlezër, do në thot që islami apo jeta jote të ndërtohet mbi tri shtylla. Shtylla e parë të ndëruar vlezër është adhurimi i yt, karshi Allahu të jetë i sinqert. Apo adhurimi i yt të jetë vetëm për Allahun, të adhurosh vetëm Allahun, të i përulesh vetëm Allahu, të njohësh vetëm Allahun, të falëndërosh vetëm Allahun fuqiplot. Sepse kjo, apo ky ishte mesazhi i të gjithë pejgamberve, prej Ademit e deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishte mesazh që njerëzit ta ndjekun këtë rrugë, që njerëzit ta adhurojnë vetëm Allahun fuqiplot dhe askën tjetër përveç tij. U'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Adhurana Allahun, po thot Allahu fuqiplot, prej Nuhut tek nena. Nuk ka zot tjetër përveç tina. Nuk ka të merituar tjetër përveç Allahut fuqiplot. Dhe këtë adhurim dhe raportet tona me Allahun fuqiplot, gjithsesi të ndëruar vlezër, duhet të i përcjell edhe një element shumë i rëndësishëm. Ai është sinqeriteti, të cilin vazhdimisht duhet ta kemi në kujdes dhe duhet ta kontrollojmë. Sepse një punë e vogël bën që ndoshta një ibadet shumë i madh më na urrenu. Një punë apo një mos sinqeritet në raport me Allahun fuqiplot bën që një vepër e madhe ndoshta që e kemi bë, të rënohet e tëra. E kjo është si pasojë e asaj që nuk kemi qenë sinqert në veprën apo nuk kemi qenë sinqert me Allahun fuqiplot. Për ata thot Allahu fuqiplot, njerëzit kur dalin ditën e gjykimit, shumë njerëz do të mendojnë që kanë bë punë dhe vepra të mëdha. Mirë po, ditën kur do të dalin para Allahut nuk do të ketë kur gjë për veprat dhe punët të tyre. Allahu na ruaj prej kësaj, ya Rabb. Thot Allahu fuqiplot, wa qadimna ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Ditën kur dalin njerëzit me ullogarit edhe fillojnë me shfalos ato punë dhe veprat, dhe Allahu ja ushiqon punë dhe veprat e tyre, e shef se ato nuk kanë qenë për Allahun, kanë qenë për dikon tjetër, nuk kanë qenë të sinqerta. Dhe faj'alnahu haba'an manthura, edhe Allahu fuqiplot i bën ato vepra hi edhe pluhun edhe nuk shiqon fare ato. Do thot sinqeriteti është shtyllë kryesore që ta shtyej besimtarin drejt një rruge të sigurt drejt Allahut fuqiplot, në një rrugë të sigurt drejt Allahut fuqiplot. E ka edhe elementet e tjera të ndëruar vezër, por elementi i sinceritetit është shumë i rëndësishëm. Prandaj, është rrugë e knasis, ku muslimani e gjanë knasin dhe qëtësin e tin në momentin kur është i sinqert me Allahun. Dhe si t'jemi të sinqert, ka shumë gjanat të cilat ka mundësit në bojnë të sinqert dhe t'jemi të vlefshëm, fillimisht për vetën tonë dhe ku dalim para Allahut, mos t'jemi prej atyne që do të na bëhen veprat hi edhe pluhun. Andaj thot një prej dietarëve se nuk bën dobi fjala dhe vepra nëse nuk ka një jetë pastër, dhe nuk bën dobi fjala as vepra e as njëti nëse këto nuk e pasojnë sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjurmët e sinceritetit të ndëruar vlezër janë të shumta. Prej tyre e dini hadithin e pejgamberit alaihi salatu wasalam, ku pejgamberi alaihi salatu ka thonë, ai i cili është i sinqert kur jap diçka për Allahun fuqiplot, e mshef dorën e tij të djathtë saqë as e majta nuk shef se çka ka dhënë. Ky do të thotë është sinqeritet që Allahu e kërkon prej neve. Ndërsa bereqeti në veprat e sinqerta është i madh. Andaj, nuk duhet me këqyr me e bo një punë të madhe, se nëse nuk muj me e bo një punë të madhe, nuk ka mundësi, por këqyr a ki sinceritet, ka rri punës të cilën e banë, qofës është edhe e vogël.
Pejgamberi alayhi salatu wasalam në lidhje me këtë ka thënë se një njeri ka qenë duke ecur në rrugë dhe e ka pa një dig e cila ja u ka nxon rrugën muslimanëve. Edhe ndale dhe ka hek atë penges, atë deg për rrugë. Edhe tha Allahu fuqi plot e futi në xhenet për shkak kësaj dege dhe e kompathët. Dhe ky njeri thot luhatet në xhenet për shkak kësaj dege thot që e heku nga rruga e muslimanëve. Do thot shiqo në veprën sinqeritetin që e bën, mos shiqon në vepra të mëdha. Mos tenton me bën një punë të mëdha ose hiç. Mirë po shiqo sa je i sinqert në atë punë. Si të jemi të sinqert të ndëruar vlezër? Sepse në adhurime tona, në njohjen e Allahut, duhet jemi të përkryer, për ndryshe tham, do të dështojmë për Allahun që është një. Lutja na bën lutjet e vazhdueshme, që të jemi të sinqert, na bën që vërtet Allahut na ruaj dhe të kujdesemi secili për vetveten, që të kemi kujdes në sinqeritet. Ka qenë kujdes i vazhdueshëm i Omerit radiallahu ta'ala an, që vazhdimisht e ka bo një dua për sinceritet, në cilën ka thonë o Zot thot bëne punën time të tërën thot të mirë dhe atë punë thot bëne për hirtë Allahut dhe mos e bo për hirtë askuj tjetër. Kjo ishte dua e Omerit vazhdimisht që e bënte, sepse i kishte frikë nga hipokrizia, kishte frikë nga dyftërsia, e dihet pozita e Omerit radiallahu ta'ala an në islam. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, fshehja e punës, ku njeriu e fsheh punën, ku njeriu e bën një punë dhe e fsheh atë, është shenjë, është simptom prej simptomeve të sinqeritetit të tij. I tillë ka qenë Ebu Bekri radiallahu ta'ala an, ku kur e ka marr halifatin vazhdimisht pas namazit e drekës ka shku dika, ka hub dika. Edhe një dit prej ditësh Omeri po e lyp, edhe s'po e gjon, edhe po janon menë një dit se ka pëshkon, edhe pëshkon pastina, edhe pëshkon Ebu Bekri, edhe po hin një shpi. Natë shpi kishtë një gru e verber, ku Ebu Bekri radiallahu ta'ala an shkonte, ja pastron të shtëpin dhe të gjitha nevojat e shtëpis që i kishte me një kusht të vetmin. Ajo ishte që mos t'ja mëson emrin Ebu Bekrit. Mos t'ja kallëzon emrin Ebu Bekri, përveç që një njeri si krejt njerëzit tjerë. Dhe kur për shef Omeri radiallahu ta'ala an Ebu Bekrin duke dalur prej kësaj kasollje, ju afru dhe i tha Ebu Bekrit, o Ebu Bekr, hyri në shtëpi njëherë e pyeti atë grunë se çka bën ky njerë, tha kështu kështu. Doli dhe i tha, o Ebu Bekr, tha vallahi, tha na ke ngarku, tha i ke ngarku, tha udhësit islam cilët do të vinë pas teje, sepse përgjësia e ti si sundimtar i besimtarve dhe përgjësia e ti si robi Allahut, të dyja etëshin krahës të njëjtën ko. Do thot mshefja e punës dhe e veprës mirë. Gjithashtu të ndëruar vlezër, shiqimi në punën apo shiqimi në punën dhe veprat e atyre cilët kanë vdekur e muslimanëve të mirë, sepse punë dhe veprat e tyre nuk levizin. Gjithashtu të ndëruar vlezër, në nëshmimi i punës apo i veprës që e bën, gjithësësi duhet largohet muslimani nga në nëshmimi i veprës, pavarësisht edhe në qovë se është e vogël. Sepse një njeri, tregon pejgamberi alayhi sallam, një njeri thot e ka bo një punë, një gjuna thot e ka bo, dhe vazhdimisht e ka pas frikë Allahu në fuqi plot se kur del para tina se çka do të ndodh edhe si do të dënoj. Dhe për i kësaj frikët vazhdueshme që e ka pas ky njeri, thot pejgamberi alayhi sallatu wasalam, e fali thot Allahu dhe e futi në xhenet. Ndërsa një person tjetër thot e boni një vepër të mirë, mirë po vazhdimisht është mburrej para njerëzve me atë vepër që e bënte, dhe kjo mburrje e tina dhe kjo kërkosje e tina për këtë vepër ja humbi vlerën dhe u fut në xhehenem, Allahu na ruaj. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, është edhe mos ndikimi nga fjalët e njerëzve. Nuk guxon dikush të ndikohet nëse edhe ja bën, edhe e bën një punë të vogël,
apo e praktikon islamin, mirë po nuk guxon të ndikosh nga fjalët e tyre që të qojnë për të mirë apo për të keq. Mirë po t'jesh ai muslimani standard i cili je gjithmoni t'il. Gjithashtu është vetëdija e plot dhe përgjësia e plot dhe me, dhe ai islami yt i vazhdueshëm se nuk do të jenë njerëzit ata të cilët do të gjykojnë ty në ditën e gjykimit. Mos puno për njerëz, sepse në qofë se punon për njerëz nuk kanë me të gjyku njerëzit. Mos u lavdro para njerëzve, sepse njerëzit nuk do të jenë ata cilët do të gjykojnë ty. Asësi. Mirë po, do tjetë dikush tjetër, ai është Allahu fuqiplot. Dhe në qofë se kjo ndjenjë vazhdimisht për cilë, atëherë do t'jesh prej atyne që do t'a përmirësosh sinceritetin. Karshi vetë vetës në raport me Allahun fuqiplot. Gjithashtu të ndëruar vlezër, shtylla e dytë që duhet jetosh si musliman dhe duhet ta kesh përparësi këtë jetën tënde është edhe familja. Ne shpesh herë jemi të pakujdesshëm ndaj familjes. Mirë po, familja është rrëzatimi ndriçues kryesor në jetën e muslimanit. Sepse një musliman i mirë, një musliman me autoritet del vetëm prej një familje me autoritet. Del vetëm prej një familje të ndershme. Del vetëm prej një familje me vlerat mëdha. Mirë po, a duhet që ne të rrim dhe të presim që kjo familje të ndërtohet vetë vetë ju asësi. Gjithsesi duhet jem të kujdesshëm që familja jonë a e falë namazin, që familja jonë ka është, dhe në familjen tonë duhet mbretërën dashuria në mesin antarëve të familjes, duhet mbretëroj mëshira, sepse në këtë rreth islami duhet të mbretëroj harmonia, toleranca në mesin e tyre. Dhe në momentin kur gjinden këto elemente, atëherë ajo familje është e shëndosh dhe duke ecur mbi parimet e shëndosha islame. Nuk mundet thot dikush, nuk mundet që një prind qoftë ta fal namazin e sabahut dhe duke pas kujdes shumë të madh që mos ja oprish gjumin antarëve të tjerë të familjes. Dhe të shkon në xhami dhe i thuse ku po shkon? Thot po shkoj në xhami. E pse po shkon në xhami? Thot po shkoj në xhami për me ikë pi zjarrit. Po mire familjen ku po e lën? E pse s'ju trokiten e përderni edhe mi thon koha namazit? Po edhe nëse nuk vinë xhamilet e falin në shtëpi. Do thot ti përkujdesesh për nderin e tyne, ti përkujdesesh për të gjitha ato që ka mundësi, por a përkujdesesh që ti ruash ata nga zjarri i xhehenamit? Edhe kjo është një pyetje që secili duhet t'ia bëj vetvetes, pavarësisht sfidave që ka mundësi me i pas në familjen e tina. Ne jemi shumë të vetëdijshëm. Mirë po, duhet të jetë shumë të sinqertë të nderuar vëllezër që kjo të ndodhë dhe familjet tona të shpëtojnë. Pikrisht për kësajna janë 5 faktor kryesor të cilët i rënojnë vlerat në një familje muslimane. I rënojnë vlerat e besimit islam në një familje islame. Ajo është faktori par, është kur e ndërton familjen tënde mbi themelet jo islame. Qysh ka mundësi me ndodhë kjo? Po, dy prind, dy bashkëshort krijojnë familje. Allahu ju falë fëmi. Dhe në familjen e tyre nuk ndëgjohet fjala për islam, nuk ndëgjohet islami, nuk flitet për islamin. Por edhe nëse të ndohet të flitet për islamin, ata mundohen që ata zera të i largojnë prej aty. Edhe nëse të ndonë dikush që me përqafu islamin, ata të ndohen me efshi islamin prej aty. Dhe duke u rrit, dhe më dhënë, natë familje nuk ka diçka tjetër përvese vlerat materiale. Flitet për vlera materiale dhe për asgjë tjetër, dhe se kjo familje e ka një të ardhme jo të gjatë, një të ardhme të zymt, të mjegullt, e Allahu na rujt prej kësaj gjendje. Për shkakun se nuk është përmend Allahu dhe nuk është lënë të flitet për Allahu në atë familje. Një rast konkret të ndëruar vëllezër. Një person më thret në telefon dhe më thot,
Hoqë, thot, shtu është puna? Thot, kom filluar të falem, mirë po familja ime, thot, është kategorike që të lë namazin. Po pse me lë namazin? Thot, të lë namazin se nuk është kjo pjesë e jona, nuk jemi rritë në si familje tilë. Po thot, unë e du namazin, dhe thot, në kanë këshilu, thot, që të lë shtëpin dhe të larguon për një ko, jo mi hasreti, thot, dhe ka mundësi që pastaj familjen e merë mali për mua dhe më thret. Tha, çfarë mendimi keni? Thash, asësi, shpia nuk guxon të lëshohet. Mirë po ti duhet të punosh me prindrit e tu. Duhet edhe aty në t'ja u shpjegosh çështjen e namazit, sepse namazi edhe namazin ata duhet ta përçafojnë. Duhet ta përçafoj familja juaj në përgjithësi. Vallahi ka thirr pas një kohë dhe thot se më kanë lënë thot me fal namaz në shtëpinë time, s'po kam problem. Do të thot ti jet i matur njeriu kur merr vendime apo kur do me marr një vendim në familjen e tina. Gjithashtu të ndëruar vëzër, elementi i dytë apo faktori i dytë në familje është edhe futja e antivlerave përëndimore, dhe më thonë antivlerave përëndimore që edhe ata i luftojnë në mesin e shoqërisë islame dhe në familjet islame. Pa u kontroluar fare, dhe këto antivlera, pastaj njerëzit i lanë mjegull. Pastaj njerëzit a i bojnë deri aty sa që të rënohen personalitetet mëdha në kurrizin e fëmijëve të tyre. Elementi i tretë apo faktori i tretë është edhe roli i medjave të ndëruar, vëllezër. Roli i medjave i pakontrolluar, i cili nuk ka asnjë kontroll, e që ka një rol shumë fuqishëm sot, ku shumë familje janë bërë spektator të mahnitshëm të telenovelave të ndryshme, që kur vjen koha e tyne nuk guxon dikush me fol, që kur vjen koha e tyne nuk presin musafir, që kur vjen koha e tyne ndodhin edhe shkurërzime, sepse ato telenovela paraqesin jetën e jo muslimanve, e paraqesin gjendjen e jo muslimanve, dhe mundohen gjithsesi ta imponojnë atë në mesin apo në familjen muslimane. Dhe si e tillë, ne shohim sot shumë ndryshime. Dhe pikërisht një rol bukur të fuqishëm e kanë luajtur edhe këto, sepse fëmijët tan pa asnjë përjashtim thua gati. Në ka përjashtim, elhamdullah, mirë po, në përgjithësi fëmijët tan të nesërmen mundohen me i emitu, qoftë në shkollë, qoftë në veshje, duke folë, duke debatu për këtë, për çka? Për një diçka që ka ndodhur që nuk ka asnjë lloj vlere. Andaj pikërisht duhet të jetë prindja i cili e lund rolin e tij kryesor në edukimin dhe të jetë pranë familjes së tij, në mënyrë që të zhduket ky kancer i madh prej familjeve muslimane. Gjithashtu të nderuar vëllezër, elementi i katërt është edhe fjala e disa prindërve në kohën tonë sotshme, se jetojmë në një kohë të re. Jetojmë ecë me kohën. Çka do të thotë kjo ecë me kohën? Dhe çka do të thotë kjo jetojmë në një kohë të re? Është shumë e vërtetë se ne jetojmë në një kohë të re, në një kohë të teknologjisë që njerëzimi nuk e ka pa ndonjëherë. Mirë po, jetojmë edhe në kohën e re, në kohën e antivlerave. Po po, jetojmë edhe në kohën e antivlerave ku njerëzit janë zhvesh prej asaj që duhet më uvesh edhe më fuqishëm. Sepse gjitha këto të mira që kanë ardhur sot janë prej Allahut për neve. E ne mos ta falenderojmë Allahun fuqiplot. A kjo është koha e re që ne po u deshka me u zhvesh prej vlerave cilat Allahu na i ka porosit për neve? A ne duhet ta marrim vajzën ton dhe të defilojmë lakuriqe para nxënësave të tjerë edhe para meseve, para shoqërisë? A ky është, a kjo është vlerë? A kjo është koha e re? A sësi të ndëruar vëllezër? Mirë po, këto janë tendenca që të shkatërohet familja apo temeli i shoqërisë islame. Dhe e pesta të ndëruar vëllezër është jo kontrolli i muslimanit në familjen e tina. Çka do të thotë kjo? Jo kontrolli ekonomik. Do të thotë e ki fëmin tonë, i jep ca pare, mirë po nuk i kontrol fare se sa hargjën fëmijuit. Ti jep pare, po nuk e din sa hargjën, nuk e din se kuj hargjën dhe se si hargjën. Dhe për gjitha këto do t'jesh përgjegjës. Dhe pikrisht për këtë është kriju
një konfuzion, që pastaj në qofë se ti nuk ja fëmiju të në pare, fëmiju jëtë ka me dalë jashtë kornizave të shnosha. Një bashkëdhëtari joni të ndëruar vlezër në Zvicër, djali i tij 14 vjeqar, djali i tij 14 vjeqar, dhe prind e këshin mësu djala streti, e këshin mësu me i dhëmë pare shumë, dhe kur është rrit pak, a i fëmiju djali i tyne, është taku me disa shok të lagjes, dhe ka fillu me marë drogë, Allah më narujt. Edhe që ka ndodhë? Ka ndodhë që çdo ditë o shkuo dhe ju ka kërcnu nanës, konkretisht e nana ka qilu në shpi, më shumë ti, ju ka kërcnu nanës që mi dhëmë 5, deri në 10 franga nga në dite. Deri sa e lodhë, nana nuk i ka dhënë një ditë, edhe është ngrit edhe ka grushtu nanën e vetë. Që kjo është mos kontrolli ndaj fëmijut. Ja para, po du të kesh kontroll. Mos me lën fëmin tënd të nënçmum, por edhe mos me ngrit derisa ai nuk e kupton në realitetin e jetës dhe të ardhmen. Andaj të nderuar vëllezër, këto janë gjëra të cilat gjithsesi duhet i kem parasysh në jetën tonë. Allahu na bof prej aty në Arabi që vërtet jemi të kujdesshëm ان فاميليا تونا اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم استغفر الله استغفر. الحمد لله والصلاه والسلام على من لا نبي بعده الله ne falendrojm të ndëruar vëllezër shtylla e tretë që duhet të jetojm apo si të jetojm apo të jetosh si musliman është edhe se islami të cilin e ke marrë gjithsesi duhet të reflektoj në mesin e shoqërisë ku ti jeton. Gjithsesi duhet të ekspozohet apo duhet të jetosh me islamin që ti e ke marrë dhe ti je shembulli më i mirë për të tjerët me islamin tënd. Përndryshe, nëse islami yt nuk reflekton mesin e shoqërisë ku ti jeton, atëherë nuk mund t'i thuash vetvetes se ti jeton si musliman. Ti mund të kesh nuancat të islamit, mirë po jo dhe tjetosh si musliman. Andaj muslimani i vërtet është ai i cili ndalon nga e keqja dhe thret në të mirë. Muslimani i vërtet nuk bën zina. Muslimani i vërtet nuk din se çka është të bashkjetoj me dikon përveç të fejohet dhe të martohet, ashtu sikur se ka thonë Allahu fuqi plot. Muslimani i vërtet nuk është ai i cili shpif. Muslimani i vërtet nuk është ai i cili bart fjalë. Absolut. Muslimani i vërtet është i përkryer dhe si i tillë ai jeton mesin e shoqërisë të tij pa u friguar. Një shembull të tillë të nderuar vëllezër ka ndodhur në kohën e Hasan el-Basriut, i cili ka qenë prej dietarëve të mëdhenj. Dhe një person ka shku tek Hasan el-Basriut dhe i thot, filani i thot ka fol për ty sot keq edhe shumë rën. Ka fol kështu edhe kështu. Thot mirë, shiqoni të nderuar vëllezër se si duhet përfitoj muslimani prej këtyne fjalëve, prej kësaj ngjarje. Duhet marrim përfitime dhe mos të jem prej atyre që jemi mendje lehtë dhe një fjalë që e thot dikush me një herë ta bartim. Jo, nuk guxon të bartet fjala. Thot Hasan al-Basri u thot, kur ka ndodhur kjo? Thot ka ndodhur sot. Thot e ku ka ndodhur? Ka ndodhur thot në shtëpinë e filanit. E pse thot shkove ti atje? Thot shkova me i shoqëru disa musafir, thot të cilët shkuan tek ai. Thot mirë, çka bot? Thot kemi nejt, kemi kalu mirë. Thot pastaj thot na ka kthy drek. Thot, a ishte dreka e mirë? Thot, dreka ishte e mirë, thot, edhe e shumë lojshme, sa që unë, thot, i kom kërku 8 loj gjellrash prej asaj dreke. Hasan el-Basriu për i thot, po mirë, 8 loj gjellrash, thot, i kërkove, thot, edhe i përbive, thot, e i qove të poshtë, thot, e nuk mujte, thot, të fjalë që i ka thonë, aj, me i përbije edhe këto me botë mantën, edhe mos me artë unë hiç, edhe mos me aqu poshtë atë drek, edhe atë hysmet,
edhe atë nderë që të ka bo dhe atë respekt, thot, ngritu nga këtu, o, me këta, ngritu dhe më shofë prej tujt, hiq, ik prej tujt. Kështu është përgjegja, sepse njëri ju ka mundësi ta flasë një fjalë, e pastaj njerëzit shkojnë duke janë veshur 100 të tjera. Dhe muslimani i cili dëshiron të jetoj si musliman i sinqert, si musliman i përkrym, ashtu si kur se ka urnu Allahu fuqiplot, nuk i bën të gjona. Ajo është shembulli më i mirë. Andaj thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, el muslimu men salim el muslimuna min lisanihi wa yadi. Thot musliman i vërtet është ai për gjuhës së cilit janë të ruajtur muslimanët. Ai nuk flet për muslimanin për dorës së cilit janë të ruajtur muslimanët, e kanë shpinën e fort, nuk frigohen, sepse ai nuk e përdor forcën kundër muslimanit. Edhe nuk e tradhton muslimanin, edhe është i kujdesshëm në raport me muslimanin. Allahun e lusim të nderuar vëllezër që vërtet të jem prej atyre që jetojmë dhe vetëm jetojmë si musliman në jetën tonë të përditshme me familjet tona. Allahu na bashkoft ya rabbi të gjithëve në xhennetin e tij. Ibadallahi inna Allaha amarna bi salati ala nabi haythu qal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.